Të dashur nxënës, mësues, prindër, dua të ndaj me ju sot një lajm të rëndësishëm që lidhet me vjueshmërinë e procesit mësimor në shkolla. Nisur nga shqetësimet tuaja të drejta, por sidomos nga përgjegjësia jonë për të garantuar cilësi në sistemin arsimor, gjatë gjithë kësaj periudhe kemi qenë në komunikim të vazhdueshëm me Ministrinë e Shëndetësisë, Komitetin e Ekspertëve dhe Institutin e Shëndetit Publik, për të rivlerësuar edhe një herë së bashku të gjitha protokollet anti-Covid që zbatohen aktualisht në shkolla, e në mënyrë të veçantë me ruajtjen e distancës mes nxënësve. Çka na ka detyruar që të aplikojmë mësimin me turne në disa shkolla në qytetet më të mëdha të vendit. U jam mirënjohëse ekspertëve, të cilët duke marrë parasysh ecurinë mjaft të mirë të procesit të vaksinimit të mësuesve, tashmë mbi 88% të vaksinuar, na dhanë mundësinë që të rikthejmë mësimin normal në të gjitha shkollat tona, duke filluar që nga dita e hënë e javës ardhshme, pa turne dhe me kozgjatje normale të orëve mësimore. Të dashur prindër dhe mësues, ju falenderoj veçanërisht ju për bashkëpunimin e deritanishëm, por edhe për çdo shqetësim që keni ngritur në lidhje me cilësinë e zhvillimit të procesit mësimor. Por dua të sjell në vëmendjen tuaj se çdo vendimarrje, përfshirë edhe këtë të sotmen, bazohet mbi situatën epidemiologjike në vend dhe vendimet e ekspertëve të shëndetësisë. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm për të zbatuar me më shumë përgjegjësi të gjitha masat e nevojshme që mbrojnë shëndetin e të gjithëve. Vazhdimi i procesit vaksinimit, mbajtja e maskave, dezinfektimi i mjediseve dhe ruajtja e higjienës. Në mënyrë që të mos jemi më të detyruar të rikthehemi skenarit të mësimit me turne. Ne nga ana jonë, si Ministri Arsimit dhe Sportit, në bashkëpunim me të gjitha strukturat tona në të gjithë vendin, do të angazhohemi fort dhe do të punojmë maksimalisht për të garantuar një proces mësimor të rregullt dhe cilësor, edhe në mbrojtje të shëndetit, por edhe në përmbushje të prioriteteve tona, që së bashku të bëjmë më të mirën për fëmijët tanë. Faleminderit dhe suksese të gjithëve.